Patjetër, patjetër. Dhe të shoqëroj veprimet. Afati më i rëndësishëm, zoti Juzei Raj. Për t'i dhënë drejtim zbardhjes. 48 orë i parë. 48 orë i parë. Dhënë e bien probabilitetin shumë. Po, sepse ti verifikon, bën verifikime dhe përcakton versionet, cili është versioni më kryesor, më që duhet dhënë më prioritet. Thashë them na ndjes. Fillojnë njerëzit e transformojnë pasaj informacion. Unë them që s'duhet merremi shumë me fjalët që mbledhin gazetarët poshtë e përpjet në për njerës, me të thana se në vënd që të bëjmë mirë, bëjmë keq. Po me sa duke kështë i veti nuk më vjen mirë që të redhim ide në që me ka ca fuqim e atësi dhe këto. Leri këto, këto janë pralla, leti ndjekin. Leti ndjekin. Nuk janë pralla, nuk janë, janë gjarje që kanë do. Se hedhi media, këta janë, ta vlerësojnë ata. Janë reale, në vlorë, në orikun ka pasur. Leta flasin e Enrico. Po ja, e tregon Enrico dinamikën. Vlorë në Orikum, Enrico është nga Vlora, mund të thojë një fjalë më shumë.